pas publikimit të lojmit të intervjise suaj të djeshme, ka reaguar edhe kryetori komunës Marëm Sforqa në tisa portale dhe në faqen e Facebookut të ti. Qëfar mund në thoni për e e deklaratën e kryetori Sforqa? E posh deklaratën e kryetori Sforqa. Unë e kisha kërku për i kryetori Sforqa me qenë se kishtirë konferencë për shtyvë në ora një më dhejtë. Kisha kërku ta dëshmoj, kujna i kam bërgjë, so i kam bërgjë, dhe që Dhe ju premtoj, dhe ju siguraj, që jam një ndër bizizminat, apo afaristë Ferizaj, Ferizajas, që asë një erë kër kujna bërgjë nuk e kam. Unë e di për qëfar kontrata, dhe për qëfar bërgjë e flitet, flet më arëm sforqa, se ta shpe di nga cili burem, dhe nga cili, cili bërgjë, apo nga cila pun, pas ka rjedh kretë kjo krye skenari i bërgjë të koka zyria e kryetarit komunës. Unë ju dëshmëj, ku i kom pagu 82 dhe të dy qërë shkam ka detyru komuna me në shkru. Që kënëse 2003-ën, unë ja kom posë bërgjë Gjemajla Kësarajit të dhe Në vitin 2013, unë ju më konë në moshën adoleshende, pëse i rië. Ku e kom njëllë, unë ka detyru me në shkru. Ku më ka detyru që thamë me në shkru? Për cilën vetë? Për cilën vetë? Kur, për më maj hishë pezullimin, unë ka detyru me në shkru, kësë e akum ja posë bërë që mjera. Po, që ju ka dhonë dhe juve, ju aksarojë? Po, kësë e mi ka dhonë dy mjë e trejten, aksarojë mu bërgjë, unë ka detyru me në shkru. Ku po tha më ka detyru me në shkru? Ja ku i kam fokët, me vullë të komunës, dhe me transfere. Kjo është letra që jëmë dëtyru të i paguj të dhe mjera. Ku në këtë letrë do t'ja vjap juve, do t'i skenoni dhe do t'i publikone. Kjo është vullë e komunës, kjo është në nëshkrimi zyrtorë, kjo letrë thotë që pa jadhon porët gjemaj laksarojt nuk lëshot puna. Mu arrem së forë që apo fëllë ka përkësi burgje. Edhe i kësha bon apel hetuzve, me qenë se është vikend. Të morin mosa dhe që kënë ta bastisin zyren e kryetorit. Dhe jam i bindur 100% që ma ka pregadit njëtën, njëtën kontrat kënë se onë e kam bërgjë. Jam shumë i bindur dhe shumë i sigur në këtë mundë. I bëj thirje me qenë se për këtë mashtrem, dhe tërem, është të bëjë prokurorija e shtetit hetime. I bëj thirje kërë prokurorit shtetit, shukreja shorit, të ndërpres hetimet. Këtu qenë ka skenaristi njëri që i ka bëjë skenarët në cilin gjithë këmë dushu, të shu të ko ka marrem sforqa. Ju lutë nga zotëri kryetore, nesër njëftën për qëfar bërgjë bëhat fjallë. Me qenëse paske thonë që bëhat fjallë për bërgjë, ti paske qani njëftun dhe ndjeni djeni që paska mendo dhe eksidentje. Nuk nuk unë kamet ma që ka thamë për pos që ti thamë nesër të mitë dokumentoj ku nëjë kam bërgjë dhe për qëfar bërgjë bëhat fjallë. Në të kontër tënë, Në ora një e kesh konferansën, në ora 12 mëdhejt të të ngresë padi ndaj kryetorit komunës. Në deklaratën e kryetarit sot të thot që dikush ju ka ditur nga partit politike dhe në edhe neve si televizion, se kemi motiv politike në këtë qështje. Qëfar mund të thunë një, qëfar, kush, kush është ismet kamenica në aspektin politik? Të flasë me sinceritetin më të madhë, kur një jetë kryetor më tofër familjaresh në kompos. Marëm së vorë që është në pikatunë i tonë. Mu arrem sforqa me donacionin tem ka orë kreatorë. Ja këmë dhomë mbi dhe të për fushotë, e dimë fërt mirë, e këmë spunzuru për me orë taj kreatorë. Një e një votu si lëtë Po, unë e këmë aktivitet që prej pre, pre, si këmë linë jam lëtë kësë. E dinë edhe këta, e dinë kretë andarësia e lëtë kësë, që më kanë antare kryesijës, i këmë kalu gjitha procesit. E dinë edhe mu arrem i vetë, Po më arremin unë e një, e qasë sojë një dhe e vlerësoj. Edhe sojë më rriton e vlerësoj. Sa i përket kësaj kontratës që i përmendit më herët, si ka ndodhë dhe si kësi o së gjithë? Po, kur më ka pas pezullu leja, jeni në rrjeda, jenë pezullu gjitha lejet edhe me arsvetimin kënë se ministria. Gjatë bisedave, kërcnimeve, shantajëve, derisa dhe të rënimi objektit, ma në fund nga dëtyronën me hinë marveshje. Qëfar marveshje me pranu na akin se ja këna pas 82.000 euro bërqë? Ja vë dokumentoj, ja dokumentoj transferet bankore. Ja vë dokumentoj njerëzit që mi kanë morë përët. Ku unë është besoj edhe me ndoj që këtu përët e koga në lëgari të Po ku ha do të fletë përse cilën gjohë. Qërë e këtu vë transferi bankore. Njëtë në ditë, njëtë në ditë u heqë pezullime nuk kemi të bëjmë diçka me kontratë shit blerjes, por çen ka një lloj huazimi. Jo huazim. Sot kimse unë ja kompoz bosh në 2003-ën. Dhe unë i kompoz në kallëzim penal këty në personu. Edhe e kum dërzu, hala nuk ku marr asnjë asnjë veprim nuk e ka marr prokuroria. Kompo Kompo kërkesë edhe te zyrja e prokurore të qytetit, Aleksandr Lumezi. Kompo në zyrën e prokurorëve, që që është kja, këshilit prokurorial, e kështu më ratë. Nuk e kam dërme munalë, kam halau me thonë, kom thonë para një vjetë e gjysi që do të flasë, ka orë koha me folë, kam halau me folë, do të apritin esën një më dhejtë ora, a do të ma dëshman që unë i kam bërgj dikuj, dhe me qëfar bindje ka thonë që unë i kam bërgj dikuj. Qëfar bërgjë, për cilin bërgjë fëllitet, le të dokumenton kujna i kam bërgj. A mu arrem së forqës, a gënë i lesë kovëcit, kujna. Jam shumë i prirë me besu dhe me ngu. Në rrasë që i kam bërgj di kujna, me përgjësien më të mojë do të kryja të obligim. Si kom kryu një milion obligime, i kom kryu si a kom pos njerit kur bërgj asë nuk, kom pos i de ku shokën 2003, të në 2003 e të nuk kanë shtimi adhën të dhe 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 nga hetust, stacionit policor, qkojnë të abastisin, zyren e kryetarit, jam shumë i bindur që të njëtën kontrat ma ka pregadit për me bo. Njëtën marveshe që shma ka pregadit që ta, ma ka pregadit ashtë të dhe naj tjetër. Dhe ta njeftaj ma remë sforqen që unë e ma nuk kam mundë me pagu. Nuk kam ma kushkaj, asë nuk e kam dërmen me pagu. Që të të poble, jëmë zatetë. Kërëndirë të vjëllë.